Dijalog sa Kurtijem, to je nepostojeći dijalog, ljudi, vi razumete? Čovek želi rat. Taj čovek želi rat. On želi rat po svaku cenu. On samo razmišlja kako i na koji način će novu provokaciju da proizvede. I svakoga dana to radi. I ima zaštitu. Lažu kada kažu da nema zaštitu. Ne që e njohim mirë Serbinë, na që ja u dim atyne historinë ma mirë se ata vetë, na që jena populli lashtë e autokton, i ka ra hisja historike dhe kombëtare brezit tonë, që fëmijëve tonë, rinisë të Kosovës, edhe fëmijëve që s'kan lind hala, t'ja u kryjmë problemin me Serbinë e i cili kryhet tu ja u lonë trashëgim një ushtri të fortë, e cila e mbron Kosovën cep më cep dhe e cila cilindo gjeneral, president, a kryeministër, edhe nesër, edhe mas nesër dhe tjetër mas nesër në Beograd, e shtin me menu 3-4 here, a m'ja u mësy shqiptarve prap, e kur të menojnë 3-4 here, e të na shojnë ushtrinë e fort, s'kan me guzu kur me na mësy, po kanë mu tut për veti.